Para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar. Faleminderit. Bora Zemani komplimentohet vazhdimisht për pamjen e saj, por nuk është nga të famshmet që bën shumë eksperimente me flokët. Prej kohësh ajo mban një stil me flokun e gjatë të zi pa ndonjë ndryshim. Por së fundmi, Bora i ka befasuar të gjithë. Prezantuese e njohur ka ndryshuar stilin e flokëve duke prerë balluket. Bora Zemani është bashkuar trendit të fundit dhe duket një yll